Unë ju thash gati në mënyrë kategorike, madje, pak të fort, nuk ekziston përkthim mekanik. Nuk ka. Nëse bëhet nga një njeri, nga një përkthyes. Sepse përfshirja është e gjithanshme. Është përfshirje, thash, e po e përsëris, cerebrale, është emocionale, është fizike. Dhe ju bërë edhe krahasimin me 9 muajshin e shtatzanisë. Ti e mbart me vete. Teksin autorit. Me të gjithë vështirësit, me gjithë shka. Ma dhe madhja unë them këshu, normalisht, dhe ju ka ndodhë tjerve, nuk po flasë, e kam dëgjuar për vojt e tjerve, ti bjen në shtrat me atë idenë që e ke lënë aty, unë përpiqem që mos të, kur jam duke bakte, që mos të bin në shtrat me atë mendim, sepse është torturus pasaj, që unë se kam zgjidh mirë atë fjallën, atë frazë, ose se kam gjejtë atë pasaj, atë moment në tekst. Ose nuk më tingëllon bukur e tjerë. Nga në tjetër, du të theksoj dhe të dalë në mbrojtje të teknologjisë, në kuptimin e partë të fjallës, është një nga, ne popretojmë, atë që quhet revolucionin moshat tretin, në historinë e njerëzimit, dhe jemi ne dëshmitarë dhe bashkohorë, të kesh në mundësin të në fizike, informacionin dijen, është fatimath. Tani këtu vjen tjetra që është thënë gjithmonë, varet se si ti arrin të kërkosh së pari dijen e sakt. Dhe kjo, unë mendoj se shtrihet në çdo gjë në jetën tonë. Nina janë dhenë toka, e kemi të dhenë. Në është dhenë ajri, në janë dhenë gjitha bukurit e tjera. Varet si ne i qasemi. Nëse ne arrim të kemi, si themi, këthjellësin e mendjes dhe jo varsin, dhe me gjitha instrumentet e duhur, teknologjia për ne është një gjëvahirë. Mjafton të dim të shfrytëzojmë.